Kaloj një vit nga marveshja e prejsë pësë arritu në dërmjet Shkupit dhe Athinës. Një vit më pas, antarësimin në NATO po shkon në apat e duhura. Data për negociata me bashkimin e Europian betet në dilemë, ndërsa qeveria është të pranë rekonstruimit. Kryeministri Vendit Zoran Zaev tha se Macedonia e Veriut me arritjen e marveshje së prejsë ka fituar një mik të ri dhe kjo ka kontribuar që Vendit të esë për para proceseve integruese. Edna godina, së si të uspe si kështë Një vit me gjithë sukseset të cilat i fituam në sferën e ekonomisë, në planin e NATO-s, në planin e bashkimit evropian, në planin e reformave në vend, e gjithë kjo të regonë se ja ka vlejtur. Ja ka vlejtur pasi që të gjithë jemi të fokusuar për një ardëmëri më të mirë për qytetarët tanë por opozita Macedonas e shprejete pak nachur. Naum Stojukovski nga vëmëro dhe pëmëneto se qytetarët e Macedonis me marveshje e prespës vetëm se janë nënçmuar. Imame ponizhen narod, imame izbrishani, Kemi popull të nënçmuar, kemi tradita të fshira, emër dhe mbi emër të fshirë, kemi shtetë të shpërfytyruar, institucionet të shpërfytyruara dhe popull i cili dëshiron sa më shpejt të i nga kjoj shtetë i udhequr nga Zoran Zaev. Këto janë të ashtuquetura përfitime të marveshqës së prespës. Me një fotografi të përbashkët me ministrin e jashtëm Nikola Dimitrov, i shkreu diplomacis greke Nikos Kocias në profilin e ti zyrtar në Twitter shënoj për vjetorin e në shkrimit të traktatit të prespës. Një vit me Mikun tim të dashur, Nikola Dimitrov, shkroj Kocias. Bëm histori duke menduar për të ardhmen, Mikun tim, u përqyqë Dimitrov me antë një fotoje që e shpërndau atë në logarin e ti në Twitter. Marveshja e prespës dhe ndryshimi e emrit të shtetit i dha fund kontekstit gati tre dekatësh mes Macedonisë, Sëverju dhe Greqisë.